Luzimbashe doli sërish këtë dështun për para gazetarëve, fillimisht për të ripërsëritur thirrjen ndaj qeverisë për zbatimin e planit të opozitës për përballimin e pandemisë, edhe pse sipas tij përpara kemi një grup të strukturuar kriminal, i cili po e lën me qëllim pandeminë të përparoj, po e lën me qëllim krizën të përparoj, në mënyrë që këto para që sot mund shërbenin për të forcuar shëndetësinë, për të forcuar kujdesin ndaj njerëzve dhe për ndihmuar njerëzit në nevojë, ti vje dhe ti glabroj, dhe këto janë logaritë e grupit strukturuar kriminal të Edi Ramës. Pse ti paguaj, thot Edi Rama, 160.000 lek njit papuni për 6 muaj? Pse ti paguaj 20.000 lek gjdo pensionisti për 6 muaj, gjdo muaj? Kur sa më të varfër t'jen, aq më lirë do t'ju ablej votën. Më pas për të paralajmëruar qeverinë dhe këdo që është përfshirë sipas tij në atë që e quan afere incineratorve. Të gjitha ata të përfshirë këtu në këtë aferë do të jenë bankën e të akuzuarve, ndoshta edhe të dënuar. Sot pyetja është ku i ke çuar 23 apo 24 milion euro që ja ke marr taksapaguesve shqiptar vetëm për inceneratorin e Elbasanit. Por paralajmërim kishte edhe për Erjon Veliajin. Si për gënjeshtrën për vilat, si për gënjeshtrën për makinat, është dorëzuar padia dhe dua t'ju informoj që të hënën dorëzohet padia tjetër për shpifjen dhe gënjeshtrën që ka bërë në raport me inceneratorin. E në fund, kreu i opozitës, pavarësisht debateve me Veliajin dhe Ramën mbi shifrat, këmbgul se projekti i tij për menaxhimin e mbetjeve ishte me kosto më të lirë. Ky studim fizibiliteti, që u bllokua nga Edi Rama dhe Erjon Veliaj, po të vijë në punë, qytetarët e Tiranës do të kishin këtë trajtim të mbetjeve, si në çdo vend tjetër normal, pra me kontenjerën në tokë, me një flotë të re automjetesh që po kështu do të ishin përgatitura për t'i futur dhe për t'i nxjerrë kontenjerët për të bërë shërbimin e përditshëm apo të përnatshëm pastrimit të mbetjeve në qytet, ndërsa kosto e përpunimit të tyre në sharr do të ishte 12 euro, krahasuar me 29 euro që është kosto sot.